Po, Diana ishte plot jetë, jo vetëm se ka qenë vajza ime, po edhe nga rrethi, shoqëria, familja dhe edhe komshit që na ka njoht, edhe ka njoft edhe vetë Dianën, ka qenë e shoqërushme shumë, e socializume me shoqëri. Ka pas jetën për para dhe gjithmonë e kishte një qëllim të arritjes një suksesi. Po ja që jeta është sfidë edhe të bjen gjithçka në jetë. Koha apo momenti se kur janë njoftu këta dy ka qenë edhe parakoshme që në shkollën e mesme domethënë ka ndodhur edhe janë njoftu mes vetë. Edhe ashtu janë njoftu dhe kanë filluar me bashkëjetim mes vetë. Pra në cilin vit? Dikon vitin 83 nëse zgaboj. 82-83. 82-83. 2002-2003, fal. Se po ngatroj. Domethënë pas luftës. Edhe kanë fillu një jetë, shiqa e është mosha më e re, edhe mosha më e mire jetës që njeri ju tashijoj jetët. Tashi, sidomos vajzat, po edhe djent, e shfrytëzojnë atë moment, duke mos e parë se çka i bjen jeta. Po ato janë momente caktume edhe kështu ka ndodhë. Pastaj, dikush e ka një, si me thonë, një karakter të vetin, që nuk bon më të ndryshohet, ajo se e kam gjetë një tip, apo kam gjetë një vajzë, dhe tash nuk bon të ndryshohet, për arsye të fenomeneve të ndryshme. Pra kanë qenë bota të ndryshme? Edhe, kështu kanë vazhdu. Por diametralisht kanë qenë të kundërt, me sa unë edhe atëheri kom po edhe sëtë, kur ti analizoj gjanat. Edhe ata dynë me zveti, po edhe neve si familje, me ata. Pavarësisht se karakteri tyre është i tyre, imi është i imi, ajo është i veçantë dhe imi është gjithmonë thamë është më i mirë se i dikuj tjetërës, si që thonë edhe të tjerë, mendojmë për vete. Mirë po nga jo natyrë, neve asese nuk jemi pajtuar në atë kohë, për arsye se unë spaku bashkë me gruan time e kemë analizuar situatën që mos të ngutemi që kjo të qëndroj. Kjo bashkësi të qëndroj, se në momentin që pajtohemi me situatën, atëherë mendonin që kjo nuk do tjetë jetë gjatë dhe do të krijojnë ndasi e kështu me radhë. Mirë po, dikur u pajtua me fatin e tyre, vazhduan jetrat. Pra ju në fillim nuk keni qenë të pajtimit që ata të vazhdojnë jetën bashkë? Nuk ishëm të pajtimit në kuptimin se ishin të ri, ishte diçka e re për të marrë një vendim, nga të dyja palët, jo vetëm nga vajza ime, po edhe nga i. Pra ndaj nuk në duket që është diçka e qëndrushme. Keni dyshuar të këj përson gjithmonë, ndoshta nuk e keni menduar që mund të ndodhë ke sigurisht, por që nuk është diçka në regull me të? Po nuk kemi dyshuar në atë kuptimin që diçka do të ndodhë, se po të kishëm dyshimin e tilë, do të ndërmirë një masat ma herët. Mirë po jo. Më në fond, u dakorduam se ishin dy të rritë që jënë taku edhe jënë bashku. Dhe duheshin me zveti? Prinderit. Ka pasur dashurime së tëre? Normalisht që duheshin me zveti. Pra ndaj, ajo kohë ka qenë kohë e rinis, kanë vazhdu, kanë kry shkollën vajza, aj nuk ka vazhduar asë shkollimin, asë gjëtë tjetër në jetë, vajza ime ka vazhduar shkollimin, edhe ka dashtë, du më thonë, ka pas një qëllim të saktum që edhe të bëtë student e mjekësis, edhe të vazhdoj punën si mjekë e asaj kohës. Mirë po aty shifëshin një rezervat që nuk ke nevoj ti me punu, nuk ke nevoj se na kem mjaftë pasuri për tjetuar. Ka jetuar e në bashkësi familjare me prindrit e ti? Në bashkësi familjare kanë jetuar, edhe ka qenë një jetë e tyre që kanë qenë që ishte e kondërt me jetën të cilën e zhvillonim në familje tona, por me gjithat e se cilje ka jetën edhe shtëpinë dhe tymin e vetë dhe gjakun e vetë. Pastaj, pas një kohë, fillun që regullimet mes tyre, po thonë të drejten, nuk kemi qenë ashtu thellë njoftuar për problematikat që kishin filluar të zhvilloheshin mes këtyre dyve. Po një ditë prej ditëve
pam vum re se diçka nuk është në rregull. Atëherë ne si familje filluam bisedonim me prindërit e dyshuarit Dorasit. Po çka bisedonim me te nuk qëndronte. Nuk qëndronte, sa e vetë kishte një botë të çrregullt, një karakter të çrregullt në kuptimin e bisedave familjare dhe nuk ishte arritje suksesit për ne ndryshim aty. Deri sa vitin e fundit, do më thonë rrëth viti 2010, deri në marsin e viti 2011, neve zhvillum biseda intenzive me familjarët, që dakordoheshim që dy të rinj nuk po shkon kjo punë, do të